E pra të nderuar zonja dhe zotrinj, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të komentuar pak dhe për të analizuar pak marrëdhënien tashmë të shumë komentuar në Ferma VIP mes Indrin dhe Vanesa. Do me thënë një çift i cili po merr një vëmendje të jashtëzakonshme në rrjetet sociale, po komentohet shumë për to, po quhen të fajtor, duke hedhur edhe hamendësime dhe pikpyetje në qoftë se kjo marrëdhënie është një stimul nga ana e produksionit për të arritur shikueshmërinë, sepse nuk arrin dot që ta marrin atë vëmendjen, atë famën, atë rëndësinë në fakt që pati Big Brother. Domethënë ka shumë pikpyetje rreth këtij afrimitetit që ka ndodhur mes Indrin dhe Vanesës. Unë fillimisht njëherë nuk e shoh shumë. Unë e shoh që Vanesa është, domethënë ka hyrë shumë thellë në këtë lidhje dhe unë personalisht besoj që mund të ekzistojnë marrëdhënie ku një vajzë për një moment të caktuar, duke e kërkuar këtë djalin edhe në ëndra, edhe në mendime, edhe në ndjesi, mund të arrijë që të krijojë një lloj ndjesie aq të madhe sa që t'i shndrohet në obsesion, t'i shndrohet në iluzion, por pikpyetje nëse është dashuri, sepse unë tek Vanesa shoh një histori të parë më përpara në rrjetet sociale. Për shembull, Egli Tako me gjestin bënte kështu. Egli mërziteshte, qante, ulëriste, sëmureshte, bëheshte shumë keq, domethënë dhe filluan njerëzit që të mendonin se nga çfarë vuan kjo vajzë. Të njëjtën gjë e shoh edhe te Vanesa domethënë si një vajzë e cila është fokusuar krejtësisht tek Indri, domethënë nuk e ka interesin te loja, nuk e ka interesin tek 200.000 eurot, e ka interesin vetëm që ta bën Indrin për vete. Ndërsa tek Indri shoh një lloj manipulimi, unë do ta kisha quajtur. Ju do të thoni pse manipulim, sepse Indrin nuk e ndan thonjin nga mishi. Në kuptimin që domethënë ai edhe nuk dëshiron që të jetë me Vanesën, në anën tjetër e ka frikën e djalit që mua më duket një arsyetim pak si bosh, sepse djali i Indrit është shumë i vogël dhe jam shumë i bindur që bashortja e Indrit nuk është se e lë atë që ai të ndjekën në formatin Big Brother, këtë formatin Ferma VIP 24/7, por mendoj që është arsyetimi që Indrin dëshiron ta bën duke mos qenë afër Vanesës. Por në anën tjetër ai nuk e hiq dorë nga Vanesa, nuk e hiq dorë nga momentet me të, nuk e hiq dorë nga qëndrimet me të, dhe domethënë duke e kaluar të gjithë kohën me të, normal që Vanesa vazhdon edhe krijon mendime të ndryshme për të ndërtuar një marrëdhënie të re të mundshme me Indrin. A do të ketë një dashuri mes tyre? Jam në pikpyetje për një dashuri. Nga ana e Vanesës është gjithçka e mirëpritur. Vanesa e boni si burrat, domethënë i pengonte Indrit i dashuri, ajo e la të dashurin dhe i tha Indrit ja ku më ke, jam e tëra për ty, por unë mendoj që Indrin ka ca shpresa që jashtë mund të lidhet me bashkëshorten dhe ndoshta për këtë arsye dhe e bën të gjithë këtë lëmshin e madh brenda kësaj shtëpie. Si e shikoni ju këtë? Është domethënë një stimul nga ana e produksionit, a vërtet çifti ka dashuri dhe ndonjë nga ditët edhe do të përfundojnë në një marrëdhënie të hapur me njëri tjetrin?